Presidenti serb Aleksandar Vuçiç tha se nuk do të pajtohet kurrë me krijimin e qendrave të pritjes dhe identifikimin e emigrantëve të paligjshëm për Bashkimin Evropian atë tokën serbe, dhe se kryeministrat e vendeve anëtare të BE-së Sllovakia dhe Hungaria nuk ja kërkuan një gjë të tillë. Zyra e qeverisë së Sllovakisë njoftoi dje se qendrat e jashtme procedurat e aplikimit për azil jashtë Bashkimit Evropian, tash të quajtur qendrat e pritjes dhe identifikimit, mund të jenë një zgjidhje novatore për migracionin e paligjshëm. Nuk është diskutuar dhe nuk më ka shkuar në mendje se Serbia do të bëhet qendër pritje dhe identifikimi, tha Vuçiç pas takimit me Viktor Orban dhe Robert Fico. Kujtojmë që Shqipëria ka nënshkruar një marrëveshje me Italinë për të pritur në dy kampe emigrantët që kapën në det, dhe sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazien James O'Brien pas takimit me kryeministrin e vendit Albin Kurti. Detajet i kanë dhënë në intervistë ekskluzive me kushtrim sadikun. O'Brien ka thënë se me kryeministrin e vendit Albin Kurti ka biseduar për disa orë për përparimin ekonomik të Kosovës, si dhe mundësinë që Kosova të hedhë shpejt drejt ndarësimit në Bashkimin Evropian, duke theksuar në veçantë edhe integrimin e komunitetit serb në veri. Ai ka thënë se Kosova duhet të shfrytëzojë tregun e përbashkët rajonal dhe mundësitë të tjera që ka përpara për të zhvilluar sa më shumë në të mirë të qytetarëve, ka thënë mëtej. Dimë sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazien James O'Brien, pas takimit me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti.